Mirë se vini në kanalin tim VIP TikTok ALB. Për njerëzit që janë edhe ignoranta, që nuk marrin vesh, çfarë është trending? Ignoranta nuk është kërkush, o këzak, për mos me ditë. Me rëp shtëpi o zi, unë për shembull s'marr vesh. Di dhe unë shumë njerëz tjerë që nuk dinë as ç'a është, a kupton as. Ka njerëz sa të dush me rëp shtëpi. Ignoranti i parë jam unë. Kanë vazhdu e tu folë, o këzak, se kur ja kam nis para një 2 mujeve, për herë të parë, kanë vazhdu të më sha, të më ofendu njerëzit. Për çfarë arsye të kanë sha? Se ignoranta ka sa dush. Po. Ignoranta ka sa dush. Është e vërtet kjo. Se ignoranti, para se me investu diku lek, duhet, kur të regjistroni, duhet se s'ban ta kontrolloni a kanë licenca, a s'ka. Ka të bëjë Dhe shumë ne kjo licenca. Po zio, po këta për shembull, më fal se duhet të pres. Këta për shembull që kanë qenë në Shqipëri që janë arrestu e janë bë, këta kanë qenë pa licenca. Po ke prapë në Shqipëri ashtu, më sak. Ka, falto. Unë besoj që ka. Besoj që janë të në ngju edhe njerëz që kanë investu, thojnë s'ka mundësi. Pse s'ka? Kur të regjistrohesh, o kozak, në trading, para se të investosh lek, në radhë parë, ka sa dush, në nim, o çuna dhe goca. Para se të investoni lek, o bab ma bje i para se të investoni lek, aty duhet më marrë një letër dhe ku je regjistru në mail ose numër, po si e bën ju. Atë s'duhet me thot ju lek, po duhet me shku ma kontrollu për para çfarë ekzistence ka ai lloj programi që po të regjistrohesh. Dhe në Shqipëni, nëse më lejon me fol, du me fol edhe i gjanë. E di unë se do bona me si për keq si për mirë, se kanë me fillu fsudja, piramida, këne ani, por kërkush nuk vjen ke shtëpia, edhe ato që i kanë mashtru, kërkush nuk vjen ke shtëpia me t'i marrë, vet ju ka hëngër bythe me ignorancën tuaj që nuk e keni kontrollu për para se mu fut aty lekun, ju duhet ma bo kontroll. Ka 17 vjet trading që e di unë, e din jeni ju, po si ju pëlqen. Sa vite ka Në kjo Shqipëri zio që si i program o zio, sa vite ka? Ua, da, respekt Aty ata. ku jena ne? Jo, ku është i themelum ky si program? Ku është kriju, domethënë? Kush e ka kriju? Kush e ka? Jo, kush është kriju? Rob se di me thonë se kush e ka kriju, po e di se nëse Jo, nga cili shkoni tu shtet? pa dhe do Amerika, a kupton, Gjermania, Italia. Rob nuk e di jo kësak. Veç se e di që kjo VT Market është me origjinë australiane. Po pra, nga Austria pra që ka. Tani, po çuna dhe goca, Australia. Tani, po zio, po flet për gjëra tjera ai. Nuk ka lidhje që a tu fol, se unë kam qef që unë e di se mu mi bllokojnë në çuna dhe goca adresat dhe Kozaku është tu nalu shumë me bo pyetje direkte çfarë të mendon ky. Nuk ka nevojë me ma rujt mu, mu rujt nga unë. Mos të Jo, ruhet. jo, më zio, më po, jo. Po. Po, o Kozak, original, që ai bën ai Bledi Fejfziu, që është ai që ja plas Edi Ramës në kokë, ne shok jena, po fol drejtën që është për tu fol, o Kozak. Se ke për Po, më shpëtu drejtën, shumë po, njerëz, më le vllai, që po, të shajnë po, një ti. herë. Le që të shajnë një herë, o Kozak. Dakor. Një herë kanë për të Dakor. shajë. Zio, okej, Fol Kozak që të të dojë pyet zemra, zio. Kozak. E kam Zio, marrë kam këtë super vendim pyetje. për ma e bo dhe të e boj. Dakor, pyetja është, Kozak thot pyetet zion, shumë njerëz thonë që janë mashtrime. Kupton, njerëzit mendojnë. Pse e thonë njerëzit që është mashtrim? Kurse ata që marrin vesh thonë nuk është mashtrim. Dikush që e njeh. Dëgjo, o Kozak, shumë adresa që shkruajnë këtu, për shembull XSK Haberin, unë seriozisht unë nuk jam profesionist traderi, po unë jam profesionist me të qit patlamet, Si për shembull para 3 muajve, masi që kanë e kështu. Ju, unë ju thom që kudo që të shkoni të regjistroni, o ju shifsha rop në bidhi u që shani, kudo që shkoni, regjistroni, Le ti, futi se bllok ju aty, djeg mos ju, e merr se me ta vllai. Mu nuk është tu më ndjek, mu nuk ka tu më ndjek, atë ju djek ju, se keni të boni dhe keni të hani, keni hangër me vite me vite në këtë lloj gjaje. Dhe ne sot, si TikTok, sot si TikTok, ne këto TikTokerat, po shpotojmë shumë njerëz, se rinia, më të shumë të kozak, sa herë ke hap televizorin ti? Rob të shtëpisë. Prej 2-3 vjet. Për televizorin as që as që nuk mund të shohësh nga gjëra që kanë vënë për zbukurim. Kush hap televizorin? O Zio tani duhet me doja me të bëj pyetje. Po licencë, a ka licencë? Po si s'ka licencë, kozak. Po, pra, Po kur kujton është me ti se do të licencë, marrin për çfarë risk. duhet të thojnë për shembull njerëzit që është kështu, është ashtu, ajo është me licencë Do apo? të marrin risk, po koz, okej, qa menon ti? Do të marrin risk, unë dal të flas këtu, Radha e parë leje burgun se burgun s'më rruhet leshi se ja bëjmë hallin. Po radha e parë që është, si munem, për shembull të marr unë në qafë një dikan që më ka suportu prej 4 vjetëve, ta marr në qafën. Si munem. Si lej shoqninë e këto, okej, se s'pas kem as shok, as familjar, as asnjë gjë. Po si munem ta marr në qafë? Unë, sa për licencë, kozak, në Dubai, Do ta pyes tani, duroni e çuna, duroni. Pyete çfarë fitimi ke. Ja të kthej përgjigje për të dhe do e pyes. Po, më Pyete çfarë burr, ja, fitimi ja, ke. pra, ja u tregoj gjitha, më burr. Çdo lloj Jo, fitimi, të gjitha, çdo të lloj gjitha, gjoje. zia më ka thënë, pyet ç'a të dush, ka thënë, edhe ç'a thot publiku, ka thënë me pyet. Krejta, ka thënë mos devijo as si pyetje, ka thënë, me rëp shtëpi, as si pyetje mos e devijo, më tha. Rëp tha sikur s'më njefi, tha ç'a thu mër bu. Or mos devijo, or, me rëp shtëpi. O, Edhe Kozak, ç'a ti ke për pyetje shpëtu doni, shumë njerëz, që o, Kozak. normale pyetje O, tamam. Kozak, ti ke me Po. shpëtu shumë njerëz, o budalla. Po më gjo mu le qa të qaj një herë këtor. O Kozak, këtu jena në Dubai dhe nuk mund na me folë edhe në i gjanë, se ne e dim boll mirë, le qa folin ato delet që rriten, për shembull ne. U Alban Princi. Po, o, bro. O Zio, tani pyetja është e ty. U Alban, Ti o bro. O bro. Një motrën a ne, po 400 ka ne, po i luan këte se futet e, Robi ka gjetë 400 ka. milion në sabah, ky ishte epi me zori i pon, me zori i pon mi ka gjetë 1.21 milion. Qa Ata thua? janë shumë Alban Prince. O ba Nikolla, e pash, rëp shtëpi e kanë ato marrë keq, po se ndërpreva muhabetin o ha, o blej, o ban. Është account i ri, o ban, na bani halal, shumë faleminderit. Yes, new account, guys. O Zio, tani përfitimi jot, si çfarë përfitimi ke A ti të që flasim për këtë temë, a të flasim për këtë temë, se në herë e patëm këtë temë mrapa Okej, në jo, klasën vazhdo, e po thash se përfitimin marove, tonë. thash se marove. Jo, më vllai. Na, më vazhdo, Se më shumë fal, njerëz thash se kanë marove, vazhdo vllai. Shumë njerëz, o kozak, o kozak. Shkjo meme, shto që do të flasim ne sot qëtu. A si gjo mos bofshna, në vesh kam ju ra dikuj. Si ato që faleminderit e juve negativave, edhe juve pozitivave. Boni meme që po mashtron Alex Visha. Sa më shumë ju lutem. Sa më shumë. Qa Alex? Zio piramidal. Boni sa më shumë. Të paktën të ngjohet se këtu ka piramid. Sa më shumë. O vllai, shife Sa çfarë më shumë. shkruajti njëri që merr veshët, Zio thot, çdo klient që investon dhe fut lek merr fitimin, thon direkt nga kompania. A kupton? Është e vërtet, është e vërtet kjo që merr fitimin, por ka një gjë që mos të folim në favor të trading. Okej? Se nuk fitohet në trading që ashtu si kur thojnë ato. Në trading, nëse ti je fillestar dhe nëse nuk shkon me nej grup dhe grupi t'jetë shumë serios, A po ju pëlqen si intervist? Edhe nëse po ju pëlqen mos harroni bëni like dhe subscribe. Nuk del video. Ajo është origjinal si kazino, po nuk dita. Aty duhet dituri dhe durim. Dituri dhe durim. North Londoni thot mu regjistru, thot thot thuj Kozaku dhe lemi Po North London ta hangsha zemrën. O North, o karderri karderrave. Po mos u eksito për ç'tash ti, ai do ai do po muhabet ti. Jo, jo, po vetëm, vetëm vetëm North e kena brother. Tani, përfitimet e mia çfarë janë? Të lutem se s'e kuptova. Jo, them po, çfarë përfitimi ke ti që merresh me këtë trending? Çfarë është kjo? Si e ka emrin trading, si quhet? A të intereson ty çfarë pi kafe unë, çfarë kafe e pi unë, apo të intereson ty të shpotosh veten dhe mos shkosh me gabu në milet? Çfarë të intereson, do të shkatërrosh jetën tënde apo do të dish xhepin tem ti? Jo, shumë kam me shkatërru jetën. Që? Shumë kam me shkatërru jetën. Po ti tani ç'të intereson ty se sa fitoj unë? Jo, jo, të bona pyetje më. Po pra, çdo jo, kuj, po flas unë edhe me publikun. Aha, tha, për me më pyetën dhe qa, për shembull Zio. Po ne jena tu folë vlla, ç'të intereson ty se Mo jo, mos më intereson, thjesht të bona pyetje që çfarë më rëp shtëpie. Po, Zio. Okej, Zio. Ë, uh, okej, qa Jo, më kthe përgjigje, vazhdo, vazhdo. Je tu eksitu o Kozak. Jo me rëp shtëpie. Okej, vazhdoj me pyetjen tjetër. Kozak thot, pyete pak Zion, sa është minimalja të investosh dhe maksimalja? Minimalja 5 dollar, po ne nuk lam 5 dollar sepse bëhet grupi, bëhet minimalja për të regjistru, bëhet grupi shumë i pist. Okej? Se futet çdo lloj njeri, se ty e villojnë bis me të shatë. Edhe me 50 euro, Zio? Me 5 dolare është mundësia, po unë se lejoj me 5 dollar, me 500 dolare e kam bo. Edhe nuk ka ditë Ramazani këtu, as ditë, as Ramazan, as Krishtlindje, nuk ka ulje, as ngritje se ti për kokë tate i di fitu, se nëse ti regjistrohesh për herë të parë, o kos, dhe 1000 dollar, ke 1000 bonus. Po ai bonusi, nëse ti do me tërhesh lek që ke fut, nuk t'jipet, merr veç lekët e tua, ke mundësi. Po maksimumi sa është aty? Po euro. Maksimumi e 5 bilion, ku di gjonë, bojnë 2-300. Nëse ti ato njerëz që më thojnë mu, firmë piramidale, Aleksin, ti mundesh me shku tani, krejt njerëzit, të pysin se sa lek bon, sa bon vetëm market, vetëm marketin chat GPT, është e thjesht, sa xhiron në ditore. Aq. Mundni me shku e ma kontrollu. O Zio tani jam kurioz. Këtu për shembull, si fitohet o vllai? Si fitohet? Jo, du me ditë loja mren si është, se kam pa, jam po. kurioz. Na kena një djalë shumë përgatitëm, që parë, do me thonë, me bo si me prit, ne nuk kena 5 sinjale, 20 sinjale, opa, të erdhi shoku, jo. Ka drejtën se ka investu shumë lek. Për herë të parë, na ka ardhë Northi, nga hera Po North, Ku je pa blok? Leni pyetjet e Kozak, po thuju njerëzve të futen, se kanë traderin më të mirë në Shqipëri, robt. Unë s'kam interes as asnjë gjë këtu. Vetë kam dalë humje, se s'di. Po, futuni vlla, kush ka menja, nerva, durim, të futen aty, të ndjekun djalin e huj, e ne t'i rrim gati, jo me ban si nisha, sikur bojnë shumica, Po mu fut me bon lek figurë, kush do. Jo miliona po me bon lek, nëse s'do me punu në ndërtim, futu bon 100 euro, 200 euro në ditë, mylle mos rri te e krujt ma bythën me bon si nish, sikur kena bon unë e ky shoku jot këtu. Edhe Ndi qa me dol, tash unë më keni neru. Qa me Qa më shty, po të ziu? Hajde të qeso. Sa ka investu Northi? Sa ka fut Northi? Sa dush. Ndëgjo, Jamesi, sa i fitoj 5.000, mund është ma e pyt, James Bond. Po, po, i fitoj 5, e? Është mjeshtër ai për këtë gjëna. No, ka durim. Po zio, po me investu për shembull një që është njerëz që nuk kanë shumë lek për shembull 1000 dollar. Sa fiton për shembull? 500 dollar, po Nuk është. Nëse ti ke për të prit sinjalin me 500 dollar, mundesh me shku me shit një rrogë 1500 dollar në muaj. Nëse ti si kozak o si person që je tu na ngju, nuk i ke durim kur kur mos u fut. O live football, unë jam Alex Visha dhe nuk më ka dhonë kush rrogë, as sot, as para i viti, po ju jeni thjesht dele dhe robqira më gjak, u qifsh ato dekna, që njifni një rob, një rrotkari, e në qoni e ofendoni. Se ju jeni kara, se kari me karin shkon, kurva me kurva një pa kam thonë shkon. Më falni për fjalorin e shok, po për zotën s'përballoj dot. Prap me mashtrime ti. Okej, kam 4 vjet e gjysë në TikTok, kam një 3 vjet në në Instagram. Okej, vllezën dhe motra. Ku është mashtrimi jem? Do të ma qitni një mashtrim? Bëm GoFundMe, shpëtum njerëz jetë, jetë njerëz. Dhe ku është mashtrimi? Ka mundësi? Ku është mashtrimi? Ka mundësi të na qitni një mashtrim me fakte? Jeni ju ato që na nalutë rrugën dhe ika. Qëto komente që ofendoni dhe shani, sot, të paktën kam tre GoFundMe që më thojnë amanet, si çuni gjajës, si shoku, si shoku ngusht. O North, love you, bro. Kështu që nuk bëj. Nuk bëj se s'du. Nuk, nuk e bëj dot mo, se nuk u qut me, me mbrojt, kështu që s'kam pse. Edhe unë njeri jam. Jo, si rëpte motra për këtë gjë je të fol, jo me të majtë kraun, me thënë servile, kështu këta, po. Për GoFundMe, o zio, ke shpëtu shumë jetë njerëzit. Në Shqipëri keni, në Shqipëri, në Shqipëri, në Shqipëri, Uanil, në Shqipëri, keni jetën në shef, është ju ka boll, po nuk ju intereson ju më ju pa. Keni piranjat, ju ka boll, në drejtën e tuj mboni qa doni. Jo, unë do futem Ka me miliona njerëz që nuk e din. Ka me miliona njerëz që nuk e din. Angjutër. Ka me miliona njerëz që bin viktima se kur kam qanë të ra unë. A kuptut? Baje blok o vlla, kush është të t'nalë, unë jam të t'majtë me zor. Unë do ju shes pislliqet kretër. Në qa për shto, edhe në kazinot online, Runi mos boni gjana që s'duhet. Që s'boni pagesa. Unë do luj të gjitha me emra të tjerë edhe do t'ju shes edhe të palamet. Edhe ke monedhat në kripto që i krijoni, që mashtroni njerëz, do të va shes se i kam hy kësaj rruge. Po si patet me dokumenta, me licenca, krejt kam për të folë. Dini asta. Pse o zio, qa? Qa bëhet? O vlla, si bon, vlla, nuk i bon. Prapa ashtu më del, o vlla nuk... Po merre në telefon, o zio. Merre në telefon dhe hape me viva voce, po. Ma mirë të ishte këtu, ta shohin njerëz, njerëzit si janë njerëz të zot. Si ka mundësi më zio, nuk vjen. Thuj të vitë më më, as nuk i dalë. Por e trade jam të folër. Kazinotër. Kazinotër. Ku ka kripto me licencë, mor? O jam të të kuptu unë ty o vllai, po kazinoja ka licencë. Po trade ka licencë, mor. Mor dele. Më falë se më kapet e kripto. Po cila monedhë do ta përballoje ju që keni vazhdu ti i bo? Je bo polic? Jo, s'jam polic. Po jo mi mashtru njerëz. Nuk jam polic, jo. Po mos i mashtroni. As nuk bëhem kurrë polic. S'po çelet live. Nuk jam polic. Unë kam fitu para dy mujve në një, një kazino online, e s'më kam dhonë lekt. A di sa njerëz. Mos i Mos harroni bëni like dhe subscribe. Unë s'jam ekspert i kërkuj. Nuk jam ekspert i kërkuj. E mora birrën në Gio. Mm. A erdhi Albani, bra. Qa thot njoni, ke për të hangër edhe ti, jo kozak për këtë punë. Unë jam gazetar, jam të marrë në pyetje. Zio e ka me licencë. No, si, unë s'kam asnjë gjë se është i burrit për tuaj. këtë dal garantun, pasha Krejt mund kokën bëni. e shunit. Ore, As ti, lloj as ti, rreziku, rëp. as kërkush, as ti, as kërkush, nuk duhet me hy garant. Pa e pa dhe pa e kontrollu, o budallaj. Unë mbase ja u bëj golin një urë. Nuk keni pse të investoni diku Uj, që jam se erdhi kontrolloni. Erdhi Albani. Futu Alban. Nuk humni asnjë gjë kudo që të doni të investoni për regjistrim. Okej? Si ka lut? O Alban, qa bën? Qa bon, o bon, a jeni? Ish për zotën, sa erdha në shtëpi. A e la? S'po më bën ka këtë vëlla, nuk e di pse. Se di, sa është akaunt i ri. Kjo si bona. Për ti më të kozaka, ke ndonjë moderator shtu, se unë kam një 3 muaj pa u fut shtu, durojnë këto motërshira. Sa A, hynë kupton. direkt Albani. Po u jo mër sa hyna kam 10 minuta këtu, po s'shefti si e shorr. Jo, më rëp se tani më doli. rëp. Po të shkruaj dara vish kooperative. Nuk doli më vdek familja. Okej. Çka bëhet fjalë? Motrat më pjell kush më shon. Jepi gaz. O ba, Po. se mbase s'kujtohet. Inshallah porti. A mama një natë si pa të ndal në gjiro bashkë, ishna aty ke semafori për ballë ullinit, se dasht bë mullirit, se dashtë me shku ke pja, ke Seven me marr pizza, Po. e më the hajde ti investojmë diku do lek. Po. Por qa ishte ajo, ku mi investu? Të kam thënë, të kam thënë kur kena qenë në ke shtëpi more. Ha, e të, si mi futi 10.000, se bëhen, se janë fut krejt, tu bo që shtu. Po, desha mi futi kanë bo 10 lek. unë. Desha me i futi, e unë tash, jo mër burr, jo. Për zotën po. Se s'është mirë. Në trade, Unë e pasa marr në leje. Jo, jo, prej disa sekondë. Muhabeti ka qenë kështu, nuk e, unë nuk e di emrin e shti tjetrit, domethënë, se ka pas kështu, a kupto? Po thjesht ma patën Është normal që s'ka lidhje me këtë emër, po trade është. ma patën sugjeru dhe shok, me thënë drejtën. Edhe e, Alban. ki, e kisha në plan, jo, për kokë familje se kam seriozisht flas drejt, unë a kupto? Po, po, okay. Ana, thash me vete, kur ma spjegoshin të punën e sinjalit, sa ma shumë lek me fut, del sinjali ma i madh dhe më thet, thash, thash ti, ti kërsa si dhjetshe, se pyta do shokun, edhe më thonë që kanë bon, se kush ka bon lek shpejt e shpejt, mi heq ka marr lek, për ndryshe kush i ka e lanë me, do me thënë me, me marrë këtë kafshata mo dhe të zefytin, e ka horë, a kupto? Edhe, po, kur filloi me ma spjegu, kishte shumë procese, da, unë dy telefona i kishe, me vunë telefon 3, 4, që ja motër mu bon si, si PTT-ja, a kupto? Edhe së mora hiq me atë muhabet o vëlla, se thash me vete, unë s'di mi bon tanë çto o vëlla, për zotin. Kur futu njoni, futu tjetri, u do të me fut në veti, sa ma shumë fut si për vete, shajen të mërë, thash se unë s'marr vesh në anë e motër, po ene së mora me shatë Jo, punë. çuna, jo. Mas një muaj të E keni gjysë, por krejt. call top ma gjarim këso. Atë keshën vëlla, i thash me vete, që horën të shok mi. A në gjutë dhe çuna Ej, dhe goca, e po kanë qa bëhet mashtru fjalë këtë se kam zia. qenë tura kam qenë tura viktim unë o kësa. Si po ju duket si Edhe intervistë? unë ja pa ta thënë ti, rëp. Ishte një aplikacion kështu Edhe kështu unë jam që rënë të shku. Por e kanë pas do shok të mi ka tanat lek marrin orë zia. Ore di 100% edhe njerëz tonë. Po bro, Se tani po fillojnë, kur kanë fillu të u fol, kanë fillu të u qitë krejt kokën tani, marrin telefon, thojnë e kena hangër herë, o budall, se po na fut. Unë i thëmë vlla, po nuk e jemi se po 105 triliona shaleshin. Po, Shkoni e shkru një ju në chat GPT, në Google, ju del me licencë me krejt, sa vjet ka ekzistencë e krejta. A Sa viti kupton? ka Zion ekzistencë? Sa vjet i ka, po të flasun, pse të flasun? Shkoni e shifnja ku të regjistroni, shkoni edhe shifnja. Mos bëni lëvizje, ti mos investo 11 vjet, o gan, po s'ke pse t'ja u thush, o zemra vllaj. Shkojnë ta shohin, ta kontrollojnë vetë, o vlla. Nuk humin. Se kam linkun mbi horizon. Se këshni? Po më dha. Jo, më burë, se shumë njerëz thojnë, s'më shohin, o Kozak. Me rëp shpjet shohim. Shumë njerëz ishin të më thonë që s'më shohin. Po kokë familjes, po. O Gozak, gjoja më i mirë është çdo gjë kur do të shkosh ti, të flasim për ty. Kur do shkosh ti, të investosh diku, para se të investosh, kur të bësh regjistrimin, po linku mbi është. Ke ngec, shifër, u bloku pak. A më shifni mor? Shohim më po. Nuk më del, s'po shihesh. Jo, jo, ke ngec, janë shumë njerëz se nuk më shohin dot o burr. Ke ngec o figurë. Dhe Dajavil nuk më shaf më burr, se s'është urrejn. Okej, vlla, se thoni ju. Ku i ku Albanu? Alban, komentor. Dhe si ka shtetan për ty, o Kozak, isha ta hangre dhe unë aty. O Alban, a më shef tash, o zio? Erdhi Albani. Futu Alban. O Alban, a U, gjuni sër, avionë, po. da e tropoj. Bone vite pa gjujtër. Bone No, vitin ta pa shoh gjujtër. Albanin. Alala Alban, Prej ku je, Kozaku të shohim, prej te nuk të shohim dot. Qa thumë dhe? Është Fike vërtet më më për dhje. origjinalin. Or, Fike edhe një. pret. O, Pa i ka fut 2000, është 300 plus, ka shku 500 e sa. Si 500 e sa? 500 euro. 500 euro, Kozak, që i shive rob se e bone lekun letër, gazetë e bone. Ma thash se ai fut shumë lekë, burr, thash mos Pa ka të lyt fut me shumë pak lekë. me 0.05, se më nxive jetën. Thash se është Po nuk fut duhet me shumë. kujt vetë, o Kozak. Ky është hilja. Nëse ti s'ke durim, kur s'ke me fitu? O ban, atë të bo, Po a ban, bon hajde tani, më. tash po thot. E, ma me rëv shtëpia Kozak, thuj që dush pa ma ngrohtë kështu. Kështu të paktën s'mshaku është anej plasën të msha, bi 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 bi. Aj, Jep të motra krejt unë bona edhe Bëj shaka, moderatorë, zemra. krejt- Bëj shaka, po e krejt i provova, e provova a ka aktiva se ka aktive të zi. Tash po rri këtu me qenë zëra fjale. Po ha, Edhe, jo, po, Kozaku s'është të na bë pyetje sepse Kozaku ka frikë. Jo më për ço me pas frikën, me bë pyetje, të bëj pyetje sa dush, Dhe më pa ço e frikë kam. rrafë. Po në në motra si Po lloj dhe frikë, ço frikë kam, unë unë gazetarja me pyetje fol, merrem, o vlla. fol Kozak, po s'të përgjigj zi, jo të përgjigjem unë. Hec. Ti regjistrohesh atje ti. No, no, nuk ka lidhje të regjistrimi, se këto janë përfitimet e mia, po unë ka lidhje që të bëhet sa më shumë meme, edhe s'ka gjë që ofendohem unë, se ne na kanë ofendu edhe në TikTok, mashtrime, mashtrus, vjele shqiptarët, rjepe shqiptarët, bone këta, bone ata, jo. Nuk ke lidhje për të regjistrimet ndaj interesit tem. Unë kam lidhje që kam thonë për këtë lloj të folme që t'ju shkojë e zani shumë njerëzve, se të ri të rrinë në TikTok më shumë, Edhe investojnë si Alban Nikolla dhe unë si kem të ra aty. Për net për ti s'qof në po si është ta thonë unë që ta. A kupton? S'di që kam Shok këtu. Shok tonë e kanë hangër shumë o kozak se u bo fjala që kur erdh puna që e mora unë në dorë qështu, u qu njerëz edhe më thëshin o Xio, po jam djeg 20.000, o Xio, po jam djeg 10.000, o Xio, jam djeg 30.000, po ju vite ishte turp me më tregu, e më thëshin a i të dasht me poshta, edhe i shave dhe thëmë, ore, jeni budallejur, po shkoni e kërko njërë. Unë të bo lek jam o vlla jam, o haus, atë, pse nuk, pse ju jep shpjegime njerëzve shko bo lek, unë të bo lek jam, po ty do të ndaloj me vjedh. Mbase sot do shahem, po mas 20 vjetëve do më respektoni fort. Për Zotin, do më respektoni fort. Shumë. A keni ngju në herë të fol për trading o kozak? Për para. Jo. Ka 17 vjetë që vidhen njerëz, ta e din shta. Si janë vjedhët zion, çfarë lloj mënyrë? Në brokra, o kozak, një lloj brokri, për shembull, sikur ishna të shku në Albani, po e marrim unë Albani, jo tjerë, që regjistrohen në një broker që mund ta krijoje kushdo. Një platformë si TikTok mund ta krijoj edhe unë me serverat mi, edhe mos të paguaj mo. E kupto? Të marrë lek. Broker ose coins fake që në fillim ju bëj me besu për atë punë dhe coinsat sa më shumë monedha, qëto monedhat, që është i quajm, mos mi besu hiq, se s'është mirë. A të të zanë gjumë, jo kës? Jo, mër vlla, i më mua hap goja, ro. Ja, mër zemra vlla. Renc, unë që tash ti cili është Renci, jam unë Renc, apo jeni ju? Shkoni ke linku në bio. Okej, shkoni ke linku në bio, ju që më keni ma fort i naut, dhe keni Telegram. Boni follow në Telegram, shkoni, ja u pranojnë follow në Telegram, në bio, po s'më doli këtu e keni në Instagram. Edhe, një sekundë se të përgjigjem edhe unë. Të o trade forex. Të tregoj Aleksit, edhe ata të flas, edhe për ty. Edhe regjistrohesh, ty nuk vje kush me të marrë lek, se ti pashaportën jetu fut. Mas e dije pashaporta dhe emaili, ty do dije emaili automatikisht ty kontrat. Një gjë, të bie i letër. Merri ato banat që keni aty, e shkoni kontrolloni në Google. Sa ka ekzistencë, sa mo merr një fix. Mos bëni gabime. Sa ka ekzistencë, sa s'ka. Mrapan, kap një ju gabimin, kap një ju gabimin, kap një, edhe hajde më ofendoni. Pse shani? Pse ofendoni? Po zio, shumë njerëz thonë pse është bë vetëm Telegram. Pse është bëm Telegram, e bëjmë edhe në Instagram, në, edhe në WhatsApp. Për. Grup është. Është grupi që krijohet Telegram. Si është ky grupi më zio? Si është ky Grup o grupi? vllai, S'e grup. marr vesh. Sot O çuna, o goca, jeni 460 e sa që keni fut lek kështu që va jap, va jap shoku. 466 persona që kanë investu. Shifi ku i ke o kozak. Këto janë që kanë fut lek o kozak. Po. Okej? Sot i kanë fut. Jo sot, ka 2 muaj që fusin njerëz të kozak. Se Total. grupin, te, grupin Telegram, 500 veta kanë fut lek të ty, zio, në total. jo të S'pas kanë unë, fut për shumë. vetën. Si? Për veten e vet 500 veta, do të kishe marrë më shumë. Më. Lek t'i fusin për vete, regjistrimet atë tjetër pjesë, o kozak. Po plak, ke 12.000 në Telegram, normaler. Ah, 12.000, a pra, po ka të thujti Po 12.000, jo këtu, 500. këtu, a ju jep mrap, prap mrapsh, qoftë se prishet grupi ose e dje, o vlla, si prishet grupi? Kush prishet? Ti mundesh me vazhdu edhe vetë, o plak. Mundesh me vazhdu edhe vetë. Na kena një përparësi që kena një djalë që ka dituri dhe durim. Dhe kena 460 vetë, 400 e sa vetë, mundni me fol. A është gjë ilegale? Ilegale. Zemra vllaj, kliko linkun shtu në profil, po s'të doli në profil, e ke më mirë shtu, se ju dal më mirë, edhe shko kontrolloj a është ilegale, a është legale. Pse po më pyet mu? Pse po më pyet mu? Unë thom legale se është interesi jam. Nështë edhe s'është le... Alex, viz poshtë Visha, 236.000 follow, këtu e ke, të hapet direkt, edhe e hyrë, bë follow, bë follow, hyrë këtu, ban follow në Telegram, kur të bësh follow shtu si të vinë shtu, ta, pra, ta pranojnë, kontakto me supportin, e shtyp shtu, edhe shkruj me supportin, hape, edhe merri këtë dhonat e shko futin internet, mos fut lek. Po të pisi rob, o Alex, mos u përgjigj si arrogant, o JD, më fal. Vlla, po këtu ke lloj robsh që shajnë, ofendojnë, skemë piramidale. Po nëse është skemë piramidale kjo vllai, si mundesh të dalish, jam kryesori. Po merrte Zio, po No, no, t'ishte o skemë kozak, o piramidale. kozak, o kozak, jam unë kryesori, nuk është punëtori. Nuk jam unë punëtori, edhe kozaku është bosi. Unë jam ai që i marr më qafë njerëz. Unë jam ai që përgjigjem deri në fund. Jo sikur ato që sikur këto kozak. A më lejon ta qesi gjë? Po qitë më çfarë dush. Po qitë çfarë dush më. po. Nuk jam unë si këto, për shembull mu kap. Shani, shani, se e di se shumë interesa ju prishen. Shani se shumë interesa do ju prishen. Shani, shani. Shani se keni njerëz në punë sa dush për me msha. A kupton? Po si çka kanë bërë ato? Po Mund ta krijoj edhe unë një broker edhe mund të marr Albanin, mund të marr Kozakun. Po, po ti thua 100% del i fituar me ndjek sinjalet që merrte grupi. O Toto, nëse ti Alban. O Albano, pse s'fletë? Që të flasë vëllai, nuk më hyn. Nëse ti ke durim, okej. Nëse ti s'ke durim, mos shko fare aty o vllai. Durim, disiplinë, durim. Okej? O to to Tobi, nëse ti ke durim, futu edhe tregojmë. Kurse ti Fatmir, unë kam. Jo, jo, ti Fatmir s'ke. Se ti Fatmir ke shku edhe ka 2000 e sa, me 1000 euro të fut, ka 2000 e sa plus të të lut, aman, bre, më shile, ur, zio. Ja, jo, zio, të kape 5100. O, zio, aman, më shile. Ja, jo, o, zio. O, zio, jo, jo. Ja, jo, o, zio. O, zio, bre, më shile të kam vlla. Jo, o, zio. Yt njoft, Dan, Daja Kuks, ti, unë, Fatmiri, janë edhe një 4-5 vetë. A e keni pa kur bëhet për shembull fjalë të sinjali, po të shkruash se ku shkruan ai, po të shkruash, po të shkruje veç personi, menaxheri të sinjali që ai vetëm ai mundet me shkrujt as unë as kërkush tjetër, bën 300 vetë online, sepse hapin telefonin, kur maro sinjali o kozak, rrim 30 vetë tu komentu dhe 30 humsa jena ne. Jena 30 humsa, se ne lujmë 23 orë. Jena 30 humsa, sepse ne kena qef me bo 1 milion që me 39 dolar më ram, kam bo 5600 dolar, e i kam hum Me sa? me 39 dolar. E pasha Allahun, i kam hum mrena një minuti e gjysë. Kam vujt mi i bo 3 orë. E din grupi se sun rrej, e dim krejt se aty rrim krejt bashkë komentojmë, jena një 30 vetë, se jena bo dhe shokë kështu, se marrim vetën njëri tjetrin në qafë, se thojmë ka do ikë, do ikë sipër, do ikë poshtë. A kupton? Ti bixhozi është Zio. Jo, Merë kështu. bixhoz e bon unë dhe ti. Po pra, me dash me lostën. Po normal që bixhoz e bon ti, po nëse ti ke dituri për atë punë është kriju grupi dhe kena një djalë shumë, shumë, se Mos kena harroni bëni pa like dhe sa subscribe. kohëve do ta njohë edhe mbas edhe krejt Shqipëria, se e meriton ma e njoft. Kozaku për shembull, e regjistruam ti Kozak? Po. I s'di Kozaku, ha po Kozak, pse s'e hap? Po Kam pse? ditë për ko, po ti më ke pasë ku kam qenë rob, s'kam ditë rob. Hape. Unë e kam bërë Ko? do e hap, do e hap, co do Hape e hap. tani. Ti rritur është leku të fortë burr. Pse? Ha po Kozak. Kur bëhet fjalë me Do e fjalë, hap, pse s'e hap? Ka ardhur grupi rob, Alex Vishën. Po çuna dhe goca. E rëndësishme është po, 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 kontakto me suportin thuj s'dita ma hapa dita aman thuj ta hapi prapë, më nimon. Ata edhe ju japin çdo shpjegim o vlla. Se Ben, jam shumë shumë mirë. live, me Kozakun ma nxiu jetën. Ai s'ja ka haberin, ka shumë njerëz që s'ja kanë haberin. Shtyp dhe gjithçka që nuk e kupton, duhet më dhënë shpjegim. Edhe goca, a e shihni? E, po çfarë Ja, shoke këtu ti? Si ka dalë. Qa qa është amun aty? Shife shtam, regjistrohu shtu, klient portal. Ta kam qu në WhatsApp. A mos jem Po të para se të fusësh lek, o kos? Kjo është si opt-in trendi. O cama, Shife, nuk e di shife o vëlla. kozak. Kam vu me 0.01 e kam vu 4 rëp të shpis. Shife, shife o kozak. Unë e kam vu. Me 0.01 për po, shif një. Me, Sa e kam vu? pas 100. Se kam lujt fort. 1000 pips ke shku Alex tim? Unë kam marrë krejt njerëzit me vete, o kozak. Njerëzit e mi unë i kam marrë krejt. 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 Që janë të 1000 pips? 1000 pips o zio, më pa fut 1000 euro shkosh e Puta o zio. 10.000 euro. Heu. Rëp. Për zotën po. Kanë fitu tuja krejt. Po që ku e ke më burr, që ku i ke moderatorët e mi? Pyti, O pyti zio, më çfarë burr, thotë pyti kjo më burr, emaili? Alba. Po Mo, më thonë një 3-4 vetë, sa u futa, a thu, futu, futu, futu. Si, që do që janë fut. Unë jam rrugëve rob se më thet thashe që jam marrë burr, as me TikTok s'jam marrë. Kush s'lu vet fiton o Alban. Po lujte vet, mos u fut kur. Jo, unë s'luj, nuk e kam ves me luj. Ah, mos u fut pra. 500 euro plus javën e parë. Nëse ndjekni sinjalet e altë të uzër, keni me marrë ka 1500 me 500 dollarshin. Kush lu vet, nona kam ju shkërdhyje. Kush s'lu vet, keni me bo lek. 1500 dollar Lek. në javë, po fute 500? Muj, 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 Alban, muj, bëj llogarinë. Po me dësht, po me dësht me fut më tepër lek, ç'a bëhet? Do me thënë mu fut me 2000. Ja njerëz se fusin ka 1 trilion euro me miliona se o zio, po ka 105 trilion gjiro 300 milion në ditë, sa bonër, fu shkoni futni në chat GPT voto marketi, sa bonër. Aman, sa bonër, sa bon. Shkoni edhe ju i na qartë më u qifsh ato familje juve që më keni një nao. Po se tregoni të vërtetën, tregoni më të vërtetën deri sa thue hapi thesin, më qifsha rob. Shkoni në Google mër pidh motre. Shkoj në Google para se të folish llafin e kesh, më qifsha ato rob Po, ku ti zio. kesh. Si me u lidhet zio? O vlla, kontakto me suportin e të shkoj ço, më hap mas hapi mër kozak. Nuk më lejon, e di se këtu ka problem o Ku i çun. ka që është men Kozaku të zio, pa zot. O vaj, vetëm po Po të marrë ka aty më në burr, kamerë. po ko, shife më burr, shife. 7 trilion gjiron di. Banja llogari. Mos shaj, ke drejt o vlla. Shko të unë. Ku të shkoj? Se kam Instagramin këtu, mër zio. E ti të thashin këtë. O çuna, shkoni ke Instagramin. Por uni mos shkoni ke Instagram fake na i gjo. Po futu. Po s'futem dot. Shkoni ke Instagrami. Si e ke emrin? Instagrami Alex Vis poshtë Visha 1. Kështu e keni. E shtypni shta hyr, po nuk ja u hapi direkt të hyr, shkeni me shtyp shto tre pika. Shtyp shto tre pika. Open in. Eternal bro, o vlla, nuk di gjë unë se ç'a thot, se po i shes bisedat e dikuj se kam fal me njerëzit. Një sekond. Këto. Këto. Edhe kur të bëj join channel, për shembull çto kanë ardhur, që po ja u pranoj unë. Ja ku e ki. Dhe kur të futni, shtu. E shtypni këta dhe i shkruni, se kam kërku edhe unë llogarie. Është krejt e thjeshtë. Edhe ju jep hap pas hapi. Kozaku është kozaku, shok. Kush ka durim, fiton. Kush nuk ka durim, mos u fut, se mrapa në botë si A gjatë. është ajo oferta prap që më ke thënë ke 3000 euro bakshish tu? Vazhdo futi, edhe të kam bo bem të nanrën, të kam bo bem të nanrën, që do lush një javë me Aldon, se nuk është Po puna ke vllai, 3000 unë do dollar los që si të... tush. Dëgjoj, Po jo, vllai, jo, jo, jo. Dëgjoj Kozak, nuk është puna ke 3000 dollar. Nëse ju pëlqeu Nëse se do, video, mos harroni hapi. bëni like dhe subscribe dhe shihemi në videon tjetër.